Mirëdita të gjithëve, dhe unë do ta nis me një falënderim për mundësinë dhe nderin që të ju drejtohem sot. Drejtohem sot çdo antarit Partisë Socialiste, i cili të cilët ndër vite kanë kontribuar për vizionin e kësaj partie, për punën e kësaj partie, dhe të drejtohem me përulësinë maksimale, duke pasur nderin që të paraqes disa nga arritjet e kësaj partie në 10 vite, por dhe disa nga planet dhe vizionin e saj për ta bërë Shqipërinë, Europën e Ballkanit. Më vjen mirë që pyetja vjen për ndërkombëtarizimin, pasi është ndërkombëtarizimi rruga e vetme drejt zhvillimit të bizneseve shqiptare. Vizioni ynë për Shqipërinë 2030 është për ta kthyer atë në një komb sipërmarrës, për të nxitur potencialet e pashfrytzuara, për të përgatitur biznesin shqiptar për sfidat e sotme dhe për ato të së ardhmes. Inovacioni, digitalizimi, hapja e tregjeve janë të gjitha sfida që është detyra jonë që të gjitha këto të transformojmë në mundësi. Dhe ndërkombëtarizimi i bizneseve tona është alternativa jonë e vetme për të ardhmen. Ne duhet të jemi gati për të korrur të gjitha përfitimet që tregu i përbashkët europian na sjell. Përmbushja e këtij vizioni në fakt kërkon disa parakushte. Në panelet më parë u diskutua për reformën në drejtësi, u diskutua për projekte të rëndësishme infrastrukturore, u diskutua për reformën në financa publike, u diskutua për reformën në shërbimet administrative, në shërbimet ndaj biznesit dhe në shërbimet ndaj publikut. Këto reforma nuk janë reforma dhe shtylla të cilat ecin në mënyrë të veçantë. Këto janë shtylla paralele të një vizioni të përbashkët. Reforma në drejtësi nuk garanton vetëm të drejtat dhe liritë e qytetarëve, por garanton të drejtat dhe liritë e biznesit. Garanton që një biznes të kryej, të regjistrohet në Shqipëri, të kryej planet e veta të biznesit, duke pasur sigurinë që sistemi gjyqësor është ai i duhuri që do të mbështesë atë në gjetjen e të drejtës së vet. Investimet infrastrukturore nuk janë aty si investime paralele, si një sektor paralel i ekonomisë shqiptare. Ato janë aty për të mbështetur zhvillimin e biznesit. Rrugët, hekurudhat, portet, aeroportet dhe të gjitha ato prioritete dhe projekte që u prezantuan më parë, janë prioritete dhe projekte që shkojnë në dobi të zhvillimit ekonomik të vendit. Janë prioritete dhe projekte të cilat ulin kostot e zhvillimit të biznesit, të cilat në ndërlidhin më mirë me ekonomitë e vendeve të treta. Gjithashtu, të gjithë shifrat e përmendura nga Ministri Financave, duke filluar nga ulja papunësisë, nga reduktimi i borxhit, nga dalja nga lista gri dhe shumë e shumë nisma të tjera që Ministria Financave me sukses ka përmbyllur, nuk janë koncepte abstrakte. Janë koncepte dhe përfitime të prekshme për çdo biznes që operon në Shqipëri, që shkojnë në drejtim të reduktimit të kostove të financimit të bizneseve. E pra këto janë të gjitha punë të mira të kryera nga qeveria socialiste ndër vite. Dua të drejtohem tani shërbimeve. Dua të flas për shërbimet publike, për shërbimet publike ndaj biznesit. Pak më parë u prezantua se 97% e shërbimeve në nivel qendror ofrohen tashmë në mënyrë digjitale. Në vizionin tonë për Shqipërinë 2030, të gjitha shërbimet publike, përfshirë ato qendrore apo lokale, do të jenë larg vetëm një klik. Dhe ju nuk bëhet fjalë vetëm për aplikimin për shërbime, po bëhet fjalë për ridimensionimin e mënyrës së ofrimit të shërbimeve, nga aplikimi deri në finalizimin e dhënies së tyre. Ne po punojmë që nëpërmjet modeleve të inteligjencës artificiale dhe nëpërmjet versionit 2 të e-Albania, të kemi shërbime ndaj qytetarëve dhe ndaj biznesit, të cilat janë të personalizuara, të cilat janë proaktive, të cilat i shërbejnë nevojave individuale të çdo qytetari apo të biznesit. Dhe më lini këtu të jap një kontekstualizim të kësaj që janë duke thënë. Nëse ju jeni një biznes i cili prodhon reçel në Dibër, apo një biznes që prodhon pëlhura në Shkodër, apo një biznes, një fermë që prodhon zarzavate në Lushnjë, një hotelier në Shkodër, një biznes që prodhon oxhashi në Korçë, të tjerë, të tjerë. Ju
me shërbimin dhe me zhvillimin e e-Albanias, do të merrni të gjitha ato shërbime, jo vetëm online, por do të notifikoheni për gjitha mundësit që ju keni për të aksesuar në fonde publike, për të aksesuar në fonde europiane. Do të notifikoheni për gjitha mundësit që ju keni për të aksesuar në subvencione shtetërore, për të aksesuar në skema grantesh apo garancish, për të aksesuar në trajnime, për të marrë pjesë në ekspozita apo në panajire që do t'ju sjellin ju më afër tregjeve ndërkombëtare. Ky pra është vizioni jonë për zhvillimin e shërbimeve publike në të ardhmet. E me gjitha të, kjo nuk do të mjaftonte nëse ne nuk do të përshpejtonim mundësit e financimit. Ne besojmë fort që e ardhmja e zhvillimit të çdo sektori ekonomik është e rënjosur tek zhvillimi i ekonomisë e inovacionit, tek zhvillimi i ekosistemit të start-upeve, dhe kjo është arsyeja pse që nga viti 2014 ne kemi vënë në dispozicion 3 milion euro për financimin e ideve të reja që do të shkojnë në zhvillimin e sipërmarrjeve që janë ekzistuese në vend, që do të shkojnë për fuqizimin e mëtejshëm të ekonomisë shqiptare. Dhe ne synojmë që nëpërmjet krijimit të një fondi venture capital, të një fondi investimet, të gjithë buxhetet e shtetit shqiptar që do të alokohen për financimin e ekosistemit të startupeve, të mund të multiplikohen duke rezultuar në një financim 60 milion euro dhe duke mbështetur rreth 500 startupe deri në vitin 2030. Ne besojmë fort të nxitja e sipërmarrjes inovative dhe besojmë që në përmjet investimit në sipërmarrjen inovative, ne do të tejkalojmë të gjitha sfidat e produktivitetit për rritjen e cilësisë së mallrave dhe shërbimeve që çdo biznes shqiptar ofron. Dhe kjo mund të bëhet vetëm në përmbështetje së ekosistemit të startupeve. Unë dua të rikthejmë të ndërkombëtarizimi i cili është guri i themelit i konkurueshmërisë dhe i produktivitetit. Kemi treguar një performancë të jashtëzakonshme në rritjen e eksporteve të bujqësisë dhe të turizmit. Ndërkohë që vetëm 2.6% e ndërmarrjeve të mesme dhe të vogla në fakt e sot eksportojnë. Ne synojmë që në vitin 2030 Shqipëria të rrijë standardet europiane të tregtimit ndërkombëtar për sa i përket ndërmarrjeve të vogla dhe të arrijmë që 15% të tyre të mund të eksportojnë, të mund të aksesojnë tregjet ndërkombëtare. Dhe këtu shërbimet e teknologjisë informacionit janë ato më të nevojshme dhe më të duhura për ta nxitur procesin e reformimit. Dhe për këtë arsye, ne synojmë që të katërfishojmë të gjitha eksportet e shërbimeve të teknologjisë informacionit. Mbështetja e arritjeve të vizioneve tona kërkon ngritjen e një infrastrukture të domosdoshme. Ne nuk do të presim të gjitha zhvillimet që kur të ndodhin për të ofruar shërbime për biznesin tonë, për të rritur kapacitetin e biznesit tonë. Vetëm javën e ardhshme ne do të hapim shpinën e biznesit, e cila do të shërbejë si një shtëpi, si një institucion ku qeveria dhe biznesi do të dialogojnë më mirë, ku çdo biznes do të gjejë zgjidhjen e problemeve të tyre, ku çdo biznes do të gjejë dhe do të aksesojë mundësitë që ka për të aksesuar në fondet europiane, ku me biznesin do të bashkëbisedojmë për kush janë ato sfida për të arritur nivelin e konkurueshmërisë së duhur në mënyrë që kur të hymë në tregun e përbashkët europian, ne të hymë të përgatitur dhe me kokën lartë. Gjithashtu ne do të investojmë në 4 qendra të transformimit rajonal për të rritur talentet e zhvillimit të biznesit, jo vetëm në Tiranë, por në të gjithë rajonet. Ajo në fakt që duat ndaj me ju sot nuk është vetëm një listë dëshirash, por është një plan. Është një plan konkret se si neve do të ndërtojmë infrastrukturën që talentet të rriten. Ne jemi duke hartuar një projekt për zhvillimin e një parku teknologjik, ku mund të ofrojmë lehtësirat fiskale tashmë të parashikuara në legjislacionin tonë, me objektiv tërheqjen e kompanive dhe talenteve ndërkombëtare, me objektiv të ndërtojmë një park, të ndërtojmë një hapësirë ku ekonomia e dijes të zhvillohet dhe aktorët e eliksit të katërfisht, pra institucionet publike, akademia, industria në investitorët të mund të operojnë më së miri së bashku. Në mbyllje, dua të ritheksoj se Shqipëria sot, Shqipëria vitit 2023, nuk është Shqipëria vitit 2013. Përmes reformave transformuese të vizionit të Partisë Socialiste, të vizionit të kryeministrit Edi Rama, ne kemi punuar dhe do të vazhdojmë të punojmë fort për të kultivuar dhe për të nxitur kulturën që shpërblem punën,
kulturën që shpërblen vendosmërinë dhe krijon oportunitete. Unë jam e bindur që ne të gjithë bashkë nuk do të humbim asnjë shans për të zhvilluar kapitalin njerëzor në mënyrë që ekonomia shqiptare në vitin 2030 të jetë ekonomia europiane në Ballkan.